Durrës, Rrogozhinës dhe më pas linja e korridore e Tiranë-Durrës duket se do të rikthehet së shpejti. Infrastruktura e cila ndodhet nën tok, bazamentet e qylleve të lëvizjes është ndërtuar. Zëvendës kryeministri Abelinda Balluku inspektoi punimet e bëra, teksa theksoi se tashmë kanë përfunduar 70% e punimeve të këtij projekti. Kemi një kantier me ecuri të kënaqshme. Kemi 70% e volumit të punëve të kryera, në ndërkohë që 90% e volumit të veprave të artit të përfunduar. Dhe çka është më e rëndësishme argës që duhet të thënë? Hekurudha është një nga mjetet e transportit alternativ, një nga mjetet e transportit miqësore me ambientin, por edhe me financat e qytetarit, dhe një nga mjetet e transportit që vetë bashkimi europian incentivon dhe shtyn përpara. Paralajmëroi dhe projekte të tjera hekurudhore si linja Vor-Hani-Hotit, apo dhe projekti i korridorit të 8. Për ndërtimin e hekurudhës, rehabilitimin, siç quhet, të hekurudhës nga Vora në Han të Hotit, kemi vazhduar aplikimet për sa i përket korridorit të 8. Drejtori i hekurudhës bëri me dije se projekti është i ndarë në 4 sektor. Fillon nga Durrësi deri në Shkozet, Shkozet deri në Vor, Vor, Tiranë dhe pjesa e 4 është nga Kasharë Rinës. Ndërkaq, linja Tiranë-Durrës është parashikuar që të kryhet për vetëm 22 minuta. Dhe 22 minuta nga Tirana në Durrës.